4 salla për të gjykuar mesatarisht 20 çështje çdo ditë. Kjo është situata aktuale në gjykatën e rrethi gjyqësor Durrës, sipas kryetarit komanduar të këtij institucioni Paulin Çera. Mungesa ambienteve ka kushtozuar edhe hyrjet dhe daljet e avokatëve në godinë, duke çuar më pas drejt bojkotit. Qera deklaroi se sipas hartës së re gjyqësore duhet ta ushtrojnë detyrën 23 gjyqtarë, por aktualisht janë vetëm 11 që mbulojnë çështjet për 4 bashki. Ndërsa si pasojë e bojkotit të avokatëve pak ditë më parë janë shtyrë 433 seanca gjyqësore. Kjo gjykat nuk i përmbush pritshmëritë në funksion të vendit të drejtësisë. Është një godinë me 3 kate, është një godinë ku gjyqtarët futen bashkë me palët në korridorët e gjykatës, në të njëjtat shkallë. Kemi salla gjykimi të cilat nuk kanë as dhomë këshillimi, ndërkohë që duhet që gjyqtarët të kalojnë mespërmes palëve. Është një godinë që tashmë nuk i përmbush pritshmëritë edhe në kuadër të hartës së re gjyqësore, por edhe në drejt përfundimit të procesit vettingut. Në gjykatë pothuajse ka përfunduar procesi vetting për gjyqtarët. Nëse do kishim ambient të mjaftueshme, nuk do ishte dhe kjo lloj mosmarrveshje e krijuar mes gjykatës dhe avokatisë dhe por dhe palëve të tjera. Kërkesat për një godinë të re për gjyqësorin kanë qenë vazhdueshme që nga 2014, pasi ndërtesa aktuale është ndërtuar në vitin 1991. Shtyrja 433 seancave gjyqësore ka sjellë patjetër një impakt negativ, me gjithë mirëkuptimin e gjykatës, pastaj drejt për drejt mbijemi palët ndërgjyqëse. Pra palët që kanë interes për të ndjekur një proces gjyqësor se çështjet të ardhur në gjykatë. Nuk ka qenë godinë e përshtatur për gjykatën, por është përshtatur për çënë tillë në vazhdimsi. Në vitin 1998 është bërë një rikonstruksion i godinës dhe pas atij momenti ka pasur investimet janë kryer vetëm për ta mirëmbajtur si godinë. Në pritje të një përgjigje konkrete, duket se situata problematike pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës do të vazhdojë, duke ndikuar jo vetëm në cilësinë e gjykimit, por edhe tek qytetarët që kërkojnë zgjidhjen e problemeve të tyre.